Sot në Shqipëri çdo pozicion administrat shitet dhe blihet, dhe kjo si pasojë zgjedhjeve të vjedhura. Ky ka qenë thelbi fjalimit të liderit opozitës Edi Rama gjatë një takimi me anëtarë dhe simpatizantë të Partisë Socialiste në Lezhë. Duhet ta ndalim këtë maskarad, tha Rama, duke respektuar dhe mbrojtur votën tonë për t'i dhënë fund kësaj qeverie. Të gjithë keni parë Saliun kur vajton për komisionerët socialistë duke thënë e të mërshme, si ka mundësi që vetë kryetari i Partisë Socialiste dhe vetë deputetet e Partisë Socialiste hedhin hije dyshimi mbi komisionerët socialistë. E vërteta është që pa atë pjesë të komisionerëve që korruptohen, Saliu nuk do kishte qëndruar një ditë në karrigën e kryeministrit. Të zgjedhurit për të qeverisur nuk e ndjen veten të varur nga populli, sepse nuk i ka zgjedhur populli, por janë të varur kokë e këmbë nga paraja, sepse nëpërmjet paras vjedhin zgjedhjet, nëpërmjet zgjedhjeve të vjedhura vjedhin popullin, dhe nëpërmjet popullit të vjedhur rivjedhin zgjedhjet e radhës. Rama u ndal edhe një herë tek raporti Transparency International për nivelin e korrupsionit në Shqipëri, duke theksuar se sot çdo fëmijë lind me një borxh 3000 euro, dhe kjo si pasojë e borxhit që qeveria merr për të mbushur xhepin.